Ulja e temperaturave të motit dhe përdorimi masiv i energjisë elektrike për ngrohje ka rritur numrin e zjarreve problematik në kabinat e shpërndarjes së energjisë elektrike në Gjirokastër. Specialistët zjarfikës shprehen me shqetësim se përgjatë muajit nëntor janë regjistruar disa zjarre në kabinat e shpërndarjes së energjisë të vendosura në katet e para të pallateve, duke rrezikuar jetën e banorëve. Ka pasur shumë situata edhe në pjesën e ashensorëve, pallateve dhe pjesën e kabinave, kryesisht janë në katet e para. Dhe tymi krijon panik në përgjithësi, por janë përballuar me sukses, siç thash pak më lart, janë përballuar me sukses në shërbimin e Gjirokastrës, në shërbimin e zjarfikës. Kemi patur dhe bashkëpunim me operatorët e shpërndarjes së energjisë elektrike, por edhe me pjesën e strukturave të tjera të emergjencave. Shkak i zjarreve të tilla, krahas mbi ngarkesës në rrjet, janë edhe linjat e vjetra dhe të amortizuara të shpërndarjes së energjisë. Janë linjat e vjetëruara, të amortizuara do thosha, pjesa e kabujve elektrik janë të amortizuara, janë të vjetra. Shqetësim për zjarfikësit e Gjirokastrës në këto ditë me temperatura të ulta, ngelen edhe zjarret si shkak i keq përdorimit të bombulave me gaz të lëngshëm. Kemi pasur edhe shumë raste zjarri në bombla gazi. Domethënë bomblat janë që përdorin për ngrohje dhe për gatim janë të amortizuara, janë të pa certifikuara, të pa kualituara. Domethënë qytetarëve i bëj apel që t'i çojnë pranë pikave të gazit ku janë të autorizuara dhe të licencuara për t'i certifikuar, sepse bombla e ka deri në 10 vjet certifikimin, duhet patjetër të certifikohet dhe të kontrollohet në ato. Zjarfikësit apelojnë që qytetarët të tregojnë kujdes në përdorimin e pajisjeve me energji elektrike dhe gaz të lëngshëm, duke parandaluar zjarret me pasoja të rënda.